afër të afrohet gjerë. Hapur derë për shpirtin vetë, në shtëpinë atje të fshehtë, rrugës provës fundi vjen, më e gjata e rrugëve, në çdo anë kaltërsitë, në çdo qoshe kënaqësitë, një mbi një, drejt qiellit shkojnë, në rrugë dritat mjegullojnë. Dhe diku lozin rufetë, vrapon shpejt e erë e reptë, një shit dritash pasi shkonë, prej krijuesit që ndriçonë, qiejt i erësoj në retë, zigzag bëhet u dhe drejtë. Për të zgjedhur nuk zgjedh dot, as gëzim, as qeder lot, në mes gëzimit plot qeder, afër të afrohet gjerë. Trupi, syti mban për dhe, ndërsa shpirti lartë në re. Dite madhe, kohë ka, në të lindur, ca nga ca.